uite, Dim, Șumil, Cușa și Imali Socul Cușta. Sa është kjo, Uzuni, sa është kjo periudhe kombëtares tonë, sa i dedikohet kjo edhe këtyre brezave që kanë kaluar në dekada, në dekada, në dekada, ku pa tjetër bën pjesë edhe Kushta. Ne urojmë që t'jemi në këtë Europian, shpresojmë, po duhet punë, pa tjetër. Po sa i dedikohet kjo këtyre brezave që kanë luetur, si pas te? Të them drejtën, për mua normal më shumë se breza tani dedikohet atyre, pas e ta kanë qenë të parë tanë të cilë kanë ngritur emrin e kombëtarit shqiptare. Dhe besoj se kanë një merit shumë madhe dhe kjo në qovë se kismet zotin e shkojnë në Europian, i dedikohet gjitha atyre që kanë kontribuar për këtë kombëtar. Bravo, tani e tregoj qikësirë gjendje jote dhe si po ecën aty ke Granada. Se na trëmë në fillim të javë, jo qik dëmtim fizik, që ishte kjo? Zoni shton arritjet La Liga. Kishim ndeshje kundra Betisit dhe në atë moment ndjeva shqetësime dhe ndjeva të më miqe dilja se sa të rezikoja si ndeshje tani që luaj me Barcelonën këtë javë si kombëtaren, gjithashtu. Jemi duke pa e që golin e kësa jave, që sa u qove nga Stoli dhe fitore në Granadës, su që i bërë... Falë, barazimin. Po detyrat e shpis i bërë mirë me Granadën, por rujë qik forca për kombëtaren, re. Se së të ndjegin atë tani. Apo i shqep trajneri që intervjiz e shqep ti? Uroj të ashove dhe trajneri këta intervjisen, po si që shqep edhe këtu, unë jam që luaj si sulmus të me kimi Granadës, edhe jam më shumë afer golit. Përsaj për këtë ki kombëtar, luaj aty ku mendoz trajneri Silvinjo, pasi a i shef ku është forca me madhe e kundështarit, që ishte ndeshja me Polonin, që gjithë mund të flasin pse në anëm sulmuse nuk beri diqka, po në besoj se gjithë e din ku luan në keshë i Polonis, mbrojës i dja që sulmoj shumë forca aty dhe isha i obliguar që të mbroja më shumë se sa të sulmoja. Dhe kur ekipi fiton, është bërë puna e mirë. Uzun, ne dim që ti gjithmonë ke një njeri pranë që të cilë fatë në fitore të tua. I ke siguru bilet, pjesës tënde të rëndësishme të zemrës për ndeshjen me Çekinjën.